Më 13 qershor 1922 Krisma do dëgjoheshe në Paris. Avni Rustemi shtiu mbi esat pa shtoptanin. A e bëri këtë nga ade dashuria apo ishte vrasës me pages? Bashkuas të ti, por edhe studiues të ditëve të sotme, japin mendime ndryshe nga i që sot e din shqiptarët, se vrasja e toptanit erdhi thjesht nga patriotizmi flakt i studentit shqiptar Avni Rustemi. Vrasja e Esat Toptanit u porosit nga Tirana, nga krau kundërshtari viktimës. Nuk ka përveç e konkurencës politike asnjë motiv patriotik. Ajo lidhet me prishin e kompromisit arritur në fillim të vitit 1920, i cili e bënte Esatin pjesë të qeverisë, shkruan historiani Kastriot Dervishi. Në mars 1920, përkrahasit e Esatit, me anë të Osman Balit, i bën presion të armatosur, po pa vrarë njëri, qeverisë që të hynte në bisedime me Esatin. Më 15 prill, në pamundësi për të përballur forcat pro-esatiste, Parlamenti vendosi dërgimin e një delegacioni në Paris për bisedime me Esatin, të përbërë nga Imzot Gjergj Koleci, Ymer Derialisi, Fuat Toptani dhe Bajram Fevziu. Pikrisht në fazën e bisedimeve, Avni Rustemi ofrohet kundrejt pagesës për të vrarë Esatin, në interes të kundërshtarëve të tij politik. Momentin e paraqitjes së Avni Rustemit e kujton Sefi Vlamasi, duke shkruar se Avniu, që i vazhdonte mësimet në Rom, një ditë shkon në shtëpinë të Tevfik Mbrojes, inspektori i studentëve shqiptar në Itali, dhe i thot këtij se kishte vendosur ta vriste Esatin për ta shpëtuar Shqipërinë, por i duheshin të holla për shpenzimet e mëvonshme. Në ato kohë kishte ardhur nga Tirana në Rom një delegacion miks qeveritar esatist, i cili ishte në udhtim për në Paris për të takuar Esatin. Tevfik Mbroja e takon Bajram Fevzin, antari i këtij delegacioni, i tregon për vendimin e Avniut për Esatin dhe Fevziu i jep fjalën se do t'i shkruaj Gjavit Leskovikut në Tiranë, duke përkrahur tezën e Avniut e po ashtu edhe për ndihmë të hollash që ai do të kishte nevojë. Avniu zbret në Durrës më 5 maj 1920 me letrën e Bajram Fevziut dhe Gjavit Leskovikut dhe me letrën e Tevfik Mbrojes për Qazim Kokoshin. I furnizuar me mjetet e nevojshme dhe i përcjell nga Tevfik Mbroja, Avniu niset për Paris dhe mbas disa ditësh kryen misionin e tij, bashkë me çastin vendimtar në çastin e kryengritjes së stilit të gjerë që kishte përgatitur Esati. Se sa gjakmëzet ishte Avni Rustemi, sa i manipulueshëm dhe sa lehtë mund të futej në aksion për të vrarë dikë, tregon Mehdi Frasheri. Kur ndodhesha në Vlorë, Avni Rustemi më çoi haber se më kishte ftuar në një duel. Kisha thënë në fjalim në parlament se Shqipëria Jugut nga rendi popullor ka nxjerr Avni Rustemin, Shqipëria Mesme nxori Gjiun e Fajës. Mustafa Kruja, duke përfituar nga thjeshtësia Avni Rustemit, fjalimin tim atij ja kishte kallzuar si ofendues me qëllim të keq ta shtynte atë kundër meje. Mbasi ja shpjegova çështjen Avniut, u pendua dhe më kërkoi ndjesë. Nga të pakta që hedhin poshtë atentatin Avni Rustemit, madje e ul figurën e ti duke e quajtur karagjoz politik, është edhe një personalitet i njohur politik i atyre viteve, e që Rembej Vlora, njëherit edhe nip i Esat Pashë Toptanit. Në vëllimin e dytë të librit të ti kujtime, a i jep një pasqyr të gjendjes në Shqipëri gjatë periudës së partë të vitit 1920, duke treguar se menjëherë pas formimit qeverisë së re në Tiranë, të gjitha krajinat e njohin autoritetin e saj. Sidoqoftë, zonat e gjëra të vendit mbeteshin ende nën pushtimin e huaj, Shkodra, Korça, Poradeci nën francezët, Viset në veri të Drinit nën sundimin serb, Vlora dhe disa pikë mbështetje të tjera nën varësinë italiane. Si shkruan e qërem Bej Vlora, Esat Pasha me banim në Paris, u dha urdhër njerëzve të tij në Shqipërinë e Mesme që të mblidheshin dhe, kur të vinte rasti, të rrezonin qeverinë. Për balë këti reziku, qeveria u përpoq t'i binte me të mirë esatistët se përmbysja me dhune qeveris do t'i rizgjonte dëshirat dhe nepset e fqinjve për të rëmbyer troje shqiptare dhe kjo mund të ishte rreziki madh për ekzistencën e Shqipërisë lirë. Esatistët filluan befas të ndërmarrin veprime të dhunshme. Ata i prenë linjat telegrafike dhe telefonike, vendosën njerëz të armatosur në ura dhe qafa dhe kur qeveria nisi të marrë masat të repta, ata nën komandën e Osman Balit rrethuan madje edhe Tiranën. Edhe njëherë qeveria u përpoq të mirë i vesh me rebelët, ndërkohë problemi u zgjidh vetiu me vrasjen e Esat Pashës. Pas pasqyrimit të gjendjes së Shqipërisë asaj periudhe, i qerem Vlora fajson drejt për drejt qeverinë e Tiranës si nismëtare të atentatit.
që e sat pasha në çdo vend të qytetruar do të kishte hak tre këmpshin, kjo nuk diskutohet, shkruan e Qeren Bej Vlora, por vazhdon duke thënë se eliminimi e sat pashës në këtë mënyrë të padenjë nuk i nderon as pak antarët e qeverisë, ndërsa për Avni Rustemi shkruan. Një djalosh i quajtur Avni Rustemi, një nga studentët më të pasuksesshëm që me këtë vrasje donte të bënte emër, nuk ishte vetë një vegël në duart e kundështarëve të Esat Pashës. Ata i dhanë mjetet e nevojshme për këtë vrasje dhe morën një herësh përsipër mbrojtjen e tij para gjykatës franceze, se kush ishin këtë sot vështirë ta thuash. E Qeren Bej Vlora shpreh habin e tij të madhe se si drejtësia franceze me një manipulim të habitshëm të ligjit e nxori të pafajshëm Avni Rustemin dhe që qeveria shqiptare e shpalli hero dhe e bëri deputet, kur ky vrasës i pabes ka përdisej në për Tiran si një ndonjë shpëtimtari atë dhejut. Por çfarë bëri Avni Rustemi pasi i shpëtoi gjyqit francez dhe u rikthye në atë dhe? Kur u kthye u përpoq të bashkon të shoqëri të ndryshme dhe krijoi një shoqëri që e mori emrin Federata Adveu, që përbëhej nga 25 shoqëri dhe 15 katundari. Deputetët miratuan një ndihmë financiare për këtë, por e hoqën pak kohë më pas, kur u pa se po përzihej dhe kishte ambicie politike. Federata kishte për qëllim deportimin tek nëpunësit e shtetit. Nisur nga kjo, qeveria Ypi urdhëroi mbylljen e kësaj federate. Në këto kushte, Rustemi më 13 tetor 1922 themeloi në Tiranë shoqërinë Bashkimi, synimi i së cilës ishte tërheqja e rinisë në radhët e saj dhe shkatërrimi i klasës politike në pushtet. Në zgjedhjet e 27 dhjetorit 1923, i rreshtuar si armik i Zogut dhe duke pasur aliancë me Bajram Curin, Avni Rustemi kandidoi në dy zona, në prefekturën e Gjirokastrës ku kishte vendlindjen dhe në prefekturën e Kosovës. A i humbi në trevën e ti dhe fitoj në atë të Kosovës falë ndërhyre së Bajram Curit në këto votime. Por edhe në prefekturën ku doli fitues, në dy qendra mori 0 vota. Qendra e vetme që nëzori fitues Rustemin njohu forcën e qdo lojshme të Bajram Curit. Veprimi shoqërisë Bashkimi dhe simpatizantëve të saj ishte orvatja për vrasjen e Zogut në sallën e kuvendit kushtetues në përmjet Beqir Valterit më 23 shkurt 1924. Organizatori i ngjarjes ishte Rustemi dhe të tjerë të implikuar ishin Salih Hidri Hoxha, Sifulla Malëshova, Omer Nishani e të tjerë. Rustemi pasti kishte marrë pjesë për herë të fundit në kuvendin kushtetues më 12 prill 1924, rikthehet në Tiranë më 20 prill duke u paraqitur në kuvend për të kërkuar leje tremujore. Kishte nisur procedurat për marrjen e një vize amerikane për të shkuar dhe për të takuar diasporën, por këtë nuk e realizoi dot. Rreth orës 16 i shoqëruar nga disa miq, po shkonte për të takuar në shtëpi ministrin e arsimit Fahri Rashid Gjilanin. Me hap të shpejt, i shkujdesur dhe pa ndonjë interes për këto që kalonte rrugën e Varrezave, Avni Rustemi duke i sigurt teksa prani kishte dy miq, një prej të cilëve deputetin Hoxh Kadriu. Roland Qafoku në librin 100 vrasjet më të pujshme të historisë së shtetit shqiptar, përshkruan se atë pasdite të së dielës, Avniut nuk duhet i ketë bërë përshtypje se në mes të turmës ishte një njeri i zakonshëm por i panjohur për të. Quaj Isu Freqi, dhe kur akrepat shënonin 15:55, pa i thënë asnjë fjalë, nxori pistoletën nga brezi, ja drejtoi dhe dy krisma të thata e lëkundën Avni Rustemin. Duke u mbajtur në objektet aty pranë, Avniu arriti të nxirrte nga brezi pistoletën e tij dhe të qelloi 4 herë drejt atentatorit, por asnjë plumb nuk e preku atë. Pas kësaj, Avni Rustemi qëndroi në jetë për 47 orë 25 minuta pasi u plagos. Dëmtimi disa organeve jetësore dhe hemorrogjia e madhe i shkaktuan vdekjen. Për vrasjen, si fillim u akuzua direkta me Zogu, që kishte vënë Isu Freqin ta kryente aktin. Dikur Isufi kishte qenë shërbëtor tek familja e Zogut, dhe ky ishte një fakt për të besuar dorën e Zogut në këtë ngjarje. Por më pas akuzat ndaj Zogut nisën të zvoglohen dhe si intrigues i kryesor u përmend Osman Bali, njeriu i besuar i Esat Pash Toptanit. Sipas të dhënave, një ditë përpara kësaj ngjarje, ai planifikoi dy atentate. Të parin do ta bënte vet Osmani në Elbasan duke vrarë Aqift Pashën, një nga njerëzit më të rëndësishëm të opozitës së saj kohe, ndërsa të dytin ai i kishte lënë detyrë Isu Freqit që të vriste në Tiranë Avni Rustemin. Isu Freqi ishte një njeri i thjeshtë,
që prej vitesh kishte marrë tek sarajet e Esadit një mulli dhe duke bluar ushqente familjen e tij. Historia mori trajtën e një legjende, teksa e thuhej se Osman Bali nuk donte që ai të ishte vrasës i Avni Rustemit, sepse siç përflitej të kishte thënë, nuk donte që ta ndynte koburën me të. Andaj duke zbatuar planin Osman Balit, por edhe dëshirën që diqte prej kohësh, Isu Freqi është ai që hyri në histori si vrasësi i Avni Rustemit. Idhujt dhe mbështetësit Avni Rustemit duket se nuk ndaheshin dot fizikisht nga ai. Don sa Avni ju kishte vdekur, donin të kishin diçka nga trupi i ti. Në ndihmë u erdhi doktori Shezai Çomo, daja i Avni Rustemit, që kreu balsamosjen e trupit. Ishte më se normale në ato kohë që trupi një të vdekurit të balsamosej, por kjo procedur kërkonte që organet e brendshme të nxirreshin nga trupi dhe me to të kryeshin procedurat të tjera. Mjekët vendosën që ta ruanin zemrën Avni Rustemit dhe Zyma, doktori njohur i asaj kohe, kreu të gjithë procesin e balsamosjes së trupit, por edhe të ruajtjes së zemrës në kushte optimale. Ai që ka shkruar për këtë veprim të rrallë është Sejfi Vllamasi. Avni u vdiq pas 2 ditësh nga hemorragjia. Zemrën një anëzorën për ta rikujtuar dhe trupin një balsamosën për ta transportuar në Vlorë për varim. Si një objekt trofe, zemra Avni Rustemit u vendos në kushte ruajtje në një vazo e zhytur në një solucion që e ruante përjetësisht dhe ju dërzua farmacistit të Vlorës Nasho Qirko, që shërbente në farmaci numër 1 të qytetit. Për 39 vjet, zemra Avni Rustemit u ekspozua në këtë farmaci e vetmja farmaci në Shqipëri që shërbente për dy funksione, për të bler ilaçe, por edhe si ekspozit për të parë zemrën Avni Rustemit. Pas vitit 1963, nuk ka asnjë të dhënë se ku përfundoi zemra e tij. Për vrasjen dhe ceremoninë e varimit e qermbej Vlora, në librin e tij të kujtimeve, shprehet se të gjithë ata që e quanin veten popull dhe demokrat, kaluan përpara arkivolit të këtij karagjozi kriminal, të cilin donin me duemos ta ngrinin në piedestalin e heroit kombëtar dhe të martirit. Kjo shfaqje u zhvillua për një javë në Tiranë dhe pastaj në Vlorë për gazin e gjithë kalamajve. Sipas e qerem Vlorës, e gjithë kjo shfaqje hipokrite ndiqte vetëm një qëllim, të ngrinte peshë zemrat e njerëzve dhe nga trazirat e përgjithshme të fitohej kapital politik. Dhe në fakt, vrasja Avni Rustemit ishte shkëndija që ndezi lëvizjen e qershorit, ose atë që historiografia komuniste i quajti revolucioni demokratiko-borgjes, por që në fakt ishte kryengritje me armë për marrjen e pushtetit. Për çudi, 2 vjet nga koha që ishte zgjedhur president, Ahmet Zogu i lidhi një pension të majmë familjes Avniut. Çdo muaj, babai Avni Rustemit merrte pension 100 franga ari, në një kohë kur vetë Neim Rustemi kishte akuzuar Ahmet Zogun si vrasës. Mbetet mister nëse babai kishte ndërruar mendim se autori nuk ishte Zogu, apo kjo ishte një blerje gjakut të të birit. Pas më shumë se 25 vitesh nga këto ngjarje, më 22 nëntor 1969, me dekret të presidiumit të kuvendit popullor, Avni Rustemi u dekorua me titullin e lartë Heroi Popullit. Si duhet parë si pas fjush Avni Rustemi, hero apo vrasës për interesa? Mendimet lërinë në koment, dërsa për të njoftuar për video të reja të qëndrës e fakteve, shtyp në butonin subscribe.